2020 është një vit i vështirë, jo vetëm për shqiptarët, por për mbarë globin për shkak të COVID-19. Megjithatë, jemi në festën e Krishtlindjes dhe kjo festë sjell edhe sigurisht gëzim dhe harmoni në familjet, sidomos në shqiptarët ku e festojnë të gjithë në fakt. Festat në Shqipëri festohen si ato të besimit të krishterë, por edhe musliman apo bektashin. Për të folur për këtë vit të vështirë, të 2020-s, për shkak të frikës që solli COVID-19 tek qytetarët dhe tek njerëzit, por ndoshta edhe që solli një tjetër fenomen pozitiv, pra lidhjen më të fortë me Zotin, jam me kryegjyshin e kryegjyshatës zbotërore, me Zotin Edmond Brahimaj. Zotë Brahimaj, faleminderit që planuat të jepni këtë intervistë për të folur pa protokoll për pandeminë e COVID-19, por edhe për sa i përket festës së Krishtlindjes si një drejtues, si një besimi tjetër fetar. Është vërtet i erë, miserët i lufshin këpët, në këto ditë vështira vërtet kanë qenë shumë të vështira për gjithë njerëzimin, jo vetëm për popullin shqiptar, po duke qenë bashkë e munduar të kalojmë më me lehtësi, se sa parashikohesh nga njerëzit, të gjithë besimtarë bektashi, si pas porosive që edhe nga shteti shqiptar, po edhe nga neve, për të ruajtur njeriun, të krijes të mrekullueshme të Zotit, e munduar që të zbatojmë të gjitha ligjet dhe rregullat që kanë zgjerë ndaçë qeverinë, ndaçë ekipet eksperte për këtë punë, se ne vërtet erdhi viti 2020, po erdhi pas një tërmeti të tmerrshëm, ku la shumë familje për jashtë, edhe atje ne të gjithë bashkë munduam të jemi korrekt me njëri tjetrin, ta ndihmojmë njëri tjetrin në kohët vështira, siç e donë Zoti. Gjithashtu edhe, si që keni parë, gjithë kjo periud ka qenë shumë e vështirë për gjithë. Sa vështirë ka qenë lidhja me besimtarët dhe për cilën e mesajëve që vinin nga kryegjyshata nga ana juaj për të ruajtur besimin të fort në kushtet të vështira dhe të pazakonta? Ne si bektashi kemi edhe, nuk i mbledhë gjithmonë njerëzit bashkë, për arsye se ashtu është edhe besimtarët nuk janë gjithmonë afër nesh, janë dhe larkë, edhe nuk mund të vinë të gjithë për një herësh. Kështu që ne në këtë besim që jemi ne, njeriu vjen kur e ndjen. Pra ne nuk e thrasim 5 herë në ditë ose 2 herë në ditë. Pra sot një javë, ne ata vijnë kur e ndjen. Sot vjen një palë, nesër vjen një tjetër, pas nesër një tjetër, pra çdo ditë tu të që është e hapur 24 orë. Njerëzit vinë të bëjnë lutje aty te vendet e mira, luten bashkërisht me neve, u japin urat, u japin udhëzime, u japin bekime, edhe ata kthehen në shtëpinë e tyre. A është shtuar numri njerëzve gjatë kësaj kohe? Që janë drejtuar? Patjetër, të gjithë ato që tyrbe të njerëz kërkojnë dërman, për arsye se kështu është. Edhe profeti ka një hadith që thotë, kur ta ndjeni veten ngushtë, ju drejtoni vendeve të mira, ata e dinë hallin tuaj. Pra, shqiptarët e dinë hallin tonë se janë shkritë e Zotit, si që Zoti që i di gjithë dhe ata janë me ne në çdo kohë, në çdo sekondë. Po problemi është a jemi ne me ata. Pra të ecim në bazë të parimeve që kanë lënë Zoti nëpërmjet librave të shenjta, po edhe nëpërmjet njerëzve të tij, profetëve, shenjtarëve me radhë. Kështu që gjithmonë kemi qenë në kontakt me shqiptar, teknologjia e fundit është absolute, do më thënë, ka lidhë në gjitha krat, ne flasim në çdo sekundë me ta, në çdo minutë, kur ka ta kanë në halë nevojë, ne u gjinim pranë me lutje, me falje, me gjithë shka. Frika ndaj COVID, a mund të përkthehet edhe si një lidhje më e fortë e njerëzve me Zotin, për shkak të kësaj frike, apo të një nevoj për t'ju drejtuar ndoshta një fuqi të miratueshme. Njerëzit gjithmonë në nevojë kërkojnë Perëndin, se kur janë mirë, jo se kërkojnë, po nuk e kanë atë impenjimin kur kanë hallë, kur kanë nevojë. Prandaj edhe Zoti di të vërtetën. Edhe neve gjithmonë Zotit i lutemi. Në çdo lutje fillohet me emrin e Zotit, nuk fillohet me emrin e asnjërit. Pra duke lutur Zotit, Zoti na di. Prandaj ai është i mëshirshëm, shumë falës, bujar, zëmërgjër, pra i ka të gjitha. Megjithëse gjëra që bëjmë ne, prapa ai na vjen në ndihmë në çdo kohë, në çdo sekond që ne kërkojmë atë. Nuk është punë e frikës, ajo është frika, do të jetë ruajtja e njeriu ndaj këtij fenomeni. Si që është Covid, a ishtë i pa dukshëm, dhe ti nuk e di se ku e merë. Po du të kesh frikë, se du të kesh frikë Perëndin, Perëndia, pa urë Perëndis asë gjithë notë. Për shumë, dhe asë mërë miliona njërës, por nuk kam vdekë të gjithë. Kam vdekë ata që kam pasë mund, që kam pasë ata si të themë riskëm për të ndruar jetë. Se njëri nuk vdesë, për ndruar jetë.
Pra, daj për koshja në përheshme. Kështu që edhe ne, pra daj nuk kemi frikë. Po ka ardhë ditë e Zotit, ose po ka ardhë urë e Zotit, ne nuk mund të akthejmë do të ata. Kështu që ne jemi të përgatit të ashti, kemi fitu dhe i farë përvoje, që këj vit që vjen, edhe këto krishtlindje, këto lutit të bënë, të krishterë bashme ne, pasë Zotit vëdorë dhe indalon, në ndimon që të ka përcem si gjitha të gjitha lufta që ka jeta. Në një lujë jeta vërtet është luftë, po ka shumë beteja në jetë. Pra të, që njeriu në spravojnë duke kalitur, duke bërë njeri i fuqishëm ndaj fenomenit që ndodhë në... Baba Mondi, a duhet të shohim këtë edhe si një sprov të Zotit, për shkak se njerëzit filluan po, dhe diku të largohen, nuk po them gjithë njerëzit, për shkak se nuk kishin më aq shumë nevojë, sepse ju e thatë më lart që nëse kam ke nevojë drejtohesh më shumë Zotit, nëse je mirë, vazhdon me mirësinë që po gëzon në familje apo këtu. Prapë mirësia e Zotit. Po sigurisht. Kjo është patjetër se një është një sprov kjo, po, ky konflikt që u soll në gjithë botën. Patjetër kjo i tundi njerëzimin në një monotonie për e përditshme që kishim ne. I tha ndal, thë keni shkelca ligjet timia. Pra duhet shkelur ligjet e Zotit, atëherë Zoti i sprovon njerëzit, u jep atë që ata të kujtohen, mos të harrojnë atë, edhe mos gabojnë, se duhet mësojmë nga pësimi i tjetër, thot, një lutje bektashiane, mëso pra nga pësimi i tjetër që mos të pësoj dhe unë, pra njeriu duke pasur vështirësit, harrit kalitet dhe të forcohet, dhe kura i forcohet e përballon më shpejt gjërat, edhe kjo, edhe Zoti, po njerëzim, shikoni, po i shkeni ligjet e mija. Disa pasurohen, disa janë të varfër. Pra ne duhet mendojmë për gjithë njerëzimin. Pra njeriu duhet të ketë aq pasuri sa të përballojë vështirësitë e kësaj bote të përkohshme. Kur ka tepër, pra ne thotë jep edhe zeqat, domethënë do japësh atë një nga ato pesë detyra domosdoshme të fesë islame, është zeqati që të ndihmosh të varfrin kur është nevojë. Kështu që janë edhe peqet tona, edhe të kishat e gjitha këto kanë në këto periudhë kanë gjenë ndihmë të njerëzve në nevojë. E kuptoj dhe pikërisht kështu në fakt ajo pyetje që do më vinte më pas, po duke e lidhur edhe në këtë lloj forme, ju tha që nuk ka ndikuar në farë forme izolimi i njerëzve për shkak të pandemisë tek besimtarët të Bektashin, për shkak se nuk bëni grumbullime apo thirrje të komunitetit të Bektashin. Çdo njeri motra ime ka Zotin me vetë. Froni Zotit është zemra. Kështu që njerëzit nuk janë larguar nga Zoti. Jo, po Zoti ka tundur për veprat që ata bëjnë të këqija. Që të jemi vlezër, të mos kemi përçarje, mos kemi vrasje, mos kemi si të themun sharje me njëri ofendime. Më lejoni ta mbaroj pyetjen, por pandemia e COVID-19 ka sjell edhe një problem tjetër, problemet ekonomike. Dhe unë këtu doja të njerëzimit, të njerëzve, të shqiptarëve, po flasim për shqiptarët. Si jeni gjendur ju afër njerëzve në këtë ditë të vështirë? Ne në këtë ditë kemi qenë kush to që ka ardhur ku ndim ne kemi vendim. Me ato që na sjellin njerëzit, me ushqime, me kurbanët që bëjmë, ne kemi ardhur njerëz në nevojë. Kanë pas jetimët, kanë pas to njerëz që s'kanë mundësi. Këtu në Fierë, në Tiranë, kemi çuar në atje në Korçë, në Maliqë të Korçës, pra kush këto që ne ka ardhur neve, nuk e kemi lënë pa e ndihmuar, pa e ardhur ndihmë. Kemi pas dhe nevojë që kanë pas dhe për një 5 lekë për të marrë ilaçe, për të marrë gjëra, dhe këtë e kemi bërë plus, e kemi quar, janë shtruar dhe njerëz dhe ju kemi paguar dhe shërbimin që është bërë në mjekësie. Pra, ta kanë qenë më të shumë në numër se sa një vit normal. Po, pra, pa tjetër, gjithmonë. Kjo se vetë kjo, ata kur s'ka punë, çfarë do bëj, çfarë do ha njeriu. Prandaj, edhe në këto ditë vështira, ne kemi qenë gjithmonë afër tyre. Viti kalendarik gjithmonë mbyllet me festën e Krishtlindjes, të festë që e kanë festuar besimtarët e krishterë, ortodoks apo katolik qofshin ata. Por ne si popull jemi ose si shtet jemi shtet laik. Dhe si përcillet kjo festë ose si e keni koordinimin ju si drejtues të besimeve fetare? Ne, për rastin konkret, për kishën katolike apo ortodokse? Ne kemi dhënë urimin atyre, si që gjithmonë që bëtë, to janë në mënyrë protokolare, po dhe në mardhënë, ne kemi qenë lakë në këto periudhë, se dhe ata drejtues kanë qenë sëmurë, po shëgjërë Zoti, vuri dorë, ka këthyrë prapë në detyrën e tyre, edhe urojmë bekim dhe mirësi për ta, të cilët që edhe këtë ditë të krishtilinjeve,
ata ta kalojnë me sukses, me dashuri, me paqe, pavarësisht se nuk janë të grumbulluar gjithë bashkë, po në familje tyre dhe të festojnë si gjithë vitet e tjera. Jo me një madhështi si që ka qenë, po me ato mundësi që i ndodhen si shtetë e ti, problemet ekonomike kanë qenë shumë më të thella se sa vitet e tjera. Kështu që edhe me këtë mundësi, edhe ata bashkarisht me ne, do lutemi Zotit që të vendosin dorën për të ndaluar këtë pandemi të rrezikshme, jo vetëm për ne në Shqipëri, por për gjithë botën mbarë. Dhe një urim që do të përcjellni për besimtarët e krishterë, katolikë dhe ortodoks në këtë krishtlindje, qoftë edhe për vitin e ardhshëm. Uroj mbarësi që këto krishtlindje atë kalojnë me dashuri me diçka tjetër, po dhe këtë vit të ri që është bashkërishtos e afër me një me ditët, ne urojmë që ky vit jetë vit më i mbarës si viti 1920, duke shtuar 2020, kuptohet, pa duke patur parasysh që këto vështirësi që patëm, ne na ka bërë më të fort për të përballuar vitin 2021, i cili vjen, nuk e dim si vjen, por ne lurojmë që të ketë gëzim, paqe, mirësi në gjithë zemrat e besimtarë krishterë, ortodoks, musliman, bektashi, kudo që janë në botë. A mendon që globi e ka t'i kaluar këtë sprovë? Po, globi, si shtash, jeta është luftë. Pra, ne kemi fitu betejat. Çdo luft ka betejat e veta. Dhe ne kjo është një betej që cilë njerëzim të dali faqebart para Zotit, kuptohet, pa humbje nuk ka, pa luftë, pa humbje në luftë nuk ka. Lufta pa heronjë nuk ka. Edhe pa heronjë të janë, sidomos ata që janë vitë parë, dhe cilët i mështesin njerëzit janë nevojë, sidomos mjekësia, sidomos policia që rrunë rendin, rrunë gjithë mbarësi që edhe atyre u japim, që edhe gushllime e familjeve të atyre që kanë të njetër, që ka kalu në e përkoshën në përheshme, se si shdo të zoti, zoti në zoti vim të zoti do këthemi. Pra, kjo është një jetë kuranor, e cili të regon që neve do të jemi të zotët për të përballu vështirësit e kësaj botët përkoshme. Unë falenderoj për këtë intervistë. Që është dritë e Zotit bekov dhe juve. Faleminderit. Gëzuar për shumë vjetë. Faleminderit. Të ndëruar të rishikues, ishim me kryegjyshin e kryegjyshatës botërore me Zotin Edmond Brahimaj. Kemi folur për këtë krishtlindje në një këndvështrim ndryshe. Krishtlindje në fakt që vjen edhe një vit të vështirë për shkak të COVID-19.